tek dy lajme të rëndësishme, ose dy lajme të cilat janë duam që t'i ndaj me ju në mëngjes, është një krijesë gjigante e cila është shfaqur në fakt në brigjet e Australisë. Pikpyetjet ka qenë dhe duket në formën e një krijese e cila nuk është toksore, një krijesë deti e rrallë dhe ngjashme me alienët, kështu e kanë etiketuar dhe mediat ndërkombëtare, është shfaqur në bregun e një plazhi të njohur australian duke lënë turistët të habitur. Bisha e njohur si një peshk dielli i oqeanit, u shfaq nga turistët në grygën e lumit Kennet në bregun juk perëndimor të Victorias. Kath Rampton dhe burri i saj Tom, të cilët janë dy veterinerë, thanë se u tronditën kur hasën këtë peshk të madh, të cilin asnjëri prej tyre nuk e kishte parë dhe studiuar në librat e botës detare. Ne po esnim dhe pam këtë gungë të madhe në rër, kanë thënë ata për një media në Australi, nuk kanë parë kur diçka të tillë më parë, duke si një alien nga larg. Ky kanë qenë komente. Një peshk dielli u vlerësua se ishte rreth 2.5 metra i gjatë dhe bëshonte disa qindra kilometra. Disa qindra kilogram dias. Është vërtet lajme të çuditshme.